transmetohet, ka dy transmetime në historinë islame, dëshiroj të përmendi Kalimthi në raport me Omerin radhiyallahu anhu. Një transmetim thuhet kështu: një ditë Omeri kishte vendosur me shku në Qabe, domethënë po flasim për Omerin derisa nuk ishte musliman, ishte idhujtar, ishte jo besimtar. Kishte vendosur Omeri me shku në Qabe për me bë tavaf Qaben, nga se edhe idhujtarët e kishin një ritual në Qabe për Qaben. Sa po hyn në Qabe, në Mekë, e sheh Muhammedin a.s. duke falur namaz. Dhe Omeri thot, sa qenë ka rast i mirë për mu të shkoj dhe të dëgjoj çfarë thot. Respektivisht të dëgjoj çfarë po lexon nga Kurani. Thot Omeri, nëse shkoj dhe i afrohem afër, thot e kam frikën se mos ai ka ndonjë parandjen se do t'i bëj keq. Dhe a dini çka vendos Omeri? Vendos Omeri të shkon aq afër Muhamedit, hyn brenda perdes asaj mbulesës Qabës dhe i afrohet shumë afër vetëm me dëgju Muhammedin a.s. duke lexu Kur'an. A dini çka thot Omeri? Cila ishte përshtypja dhe reagimi i tij? Thot, kur fillova të dëgjoj Kur'anin, zemra mu ul, syt më rridhnin rrek, kjo më shtyu ta pranoj Islamin. Domethënë, nga se e gjithë Meka fliste për fjalët e Muhammedit, fliste për Muhammedin, fliste rreth ajeteve të cilat zbritnin nga Allahu i gjithfuqishëm. Gjithdën thot ishin kurështar me dëgju Kur'anin. Një transmetim tjetër, a pranoj Omeri këtu? Po e pranoj. Po tash ka një transmetim tjetër i cili ka me plotsu këtë historie. Po. Një transmetim tjetër thuhet, një ditë Omeri isha shtisur, vetëm në dhe orejtje, me shpatën e tij kishte dalë dhe ishte nisë me shku në drejtim të shtëpisë së Muhamedit, ku mbledheshin aty njerëzit ku pejgamberi ua mësonte fen dhe islamin, besimin islam besimtarve. Rrugës duke shku ashtu, isha shtrisur, njëmi këti i thot, ka je nis? Thot, jam nis tek Muhamedi, me një fjalë shkoj dhe ti qëroj hesapet me te. Thot, para se të shkon të Muhamedi, shkon njëre në shtëpin e dhëndrit tënd, se dhëndri dhe motra jote janë bë musliman. Ai në atë gjendje, në atë mëlev, vendos me ndru drejtimin dhe shkon tek shtëpia e dhëndrit të tij. Në shtëpinë e dhëndrit të tij ishin prezent 3 njerëz: dhëndri, motra e tij dhe një sahabi, një shok i pejgamberit, Khababi, i cili ishte duke u mësu një pjesë të Kur'anit, ishte duke u mësu ajetet e para të kaptinës Taha. Omeri sa afru të shtëpia e dhëndrit të tij, nuk priti me mirësjellje mirë, po i ra derës shqelm, e theu derën dhe i zu ata në flagrancë. I ra grusht dhëndrit të tij dhe për një moment ata fletushkën atë letrën që ishin të shkruara ato dhargje të Kuranit nga kaptina ata i fshehen. Dhe pas një zanke e pas një bisede më pas mes Omerit, dhëndrit, motrës dhe Khababit, arritën një marrëveshje. Omeri insistante me e pa atë fletushk dhe me lexu se çfarë ka në brendin e saj. Dhe është interesante, Omeri kur masi arritën atë marrëveshje dhe ata ja tregun atë fletushk, Omeri kur i lexoi ato pjesë të para të kaptinës Taha, tha, sa fjalë e bukur dhe bujare qenë ka kjo. Dhe më pas vazhdoi me shku në drejtim të Muhamedit a.s. ku ishte në atë shtëpi të buar dhe hyri dhe e deklaroi Islamin në praninë e Muhamedit. Do thotë, shiqo si Kurani e pushtoi zemrën e Omerit radhiyallahu.